Përshëndetje, unë jam Kushtrimi. Në këtë video, shumë të shkurtur, do të shpjegojmë se si mund të edhim për sa shpejt mund të shkarkojmë një të dhënë, varësisht prej shpejtësisë së internetit juaj dhe bazisë së të dhënave. Vazhdojmë duke thënë që kemi prafërsisht 2 megabit për sekund rrjetin, shpejtësinë e rrjetit, do të thonë bandwidth. Kjo është bandwidth. Dhe dëshirojmë të shkarkojmë me këto 2 megabit për sekund një të dhënë apo një video që është në masi prej 800 megabit. Dhe ne dëshirojmë të dim kohën se sa shpejt këta të dhëna vinë në kompjuterin tona, apo shkarkohën. Për këtë marrim masinë të dhëna që të dëshirojmë së dhe bandwidth-in, apo shpejtësinë e rrjetit, që do të shënojmë me BV, bandwidth. Vazhdojmë duke e shkruar tash. So kemi masinë të dhënave të cilat e shënojmë të shkarkojmë 800 megabajt. So të shpejt kemi rrjetin 2 megabajt për bit për sekund. Shka bëjmë tash është të kthejmë këto megabajt në megabit. Për ta bërë këtë, ne duhet të dim se një megabit është 8 megabajt. Apo një bajt është 8 bit. Shumë thjesht, masini vetëm se pe dina që një megabajt është 8 megabit, themi 800 megabajt është 6400 megabit. Pse? 800 herë 8. Pjestu për 2 megabit. 6400 megabit, 2 megabit për sekund. Nëse këto 2 i pjestujmë në mes veti, atëherë, ne normalisht mund të dim se kemi 3200 sekunda, për shkak se kemi llogaritur në sekunda. Çka nëse 3200 sekunda nuk na thonë kur gjop, se dhe dëshirojmë të dim këtë në minuta. Themi 3200 minuta pjestuar për 60, për shkak që 1 sekund, 1 minut ka 60 sekunda. Dhe themi pjestu për 60, e cilë është 53.3 minuta. Dhe me thonë për afërsisht kemi 53.1.30 sekunda me prit deri sa ta shkarkojmë këtë file prej 800 megabit. Po hajtë shkojmë pak më shumë. Dhe themi, jemi në vitet e 90-ta. Dhe kemi një shpejtësi të internetit i cili është 128 kilobit për sekund. 128 kilobit për sekund. Dhe kemi për të shkarkuar një të dhënë për 40 megabajt. Po themi 800 megabajt për shkak se jemi në vitit në 90-ta dhe një të dhënë prej 800 megabajt për njëve është pak shumë për të pritur. Dhe themi 40 megabajt. 40 megabajt edhe 40 megabajt mund të jetë shumë, por dëshirojmë të shkarkojmë këtë, për shkak se po na nevojit për diçka. Sigur më herët, dëshirojmë të dim kohën, masinë të dhëna, fyrë për vend të. Dhe themi, 40 megabajt kemi masi, fyrë për 128 megabit për sekund kemi shpejtësinë e internetit, e rrjetit. Kthehemi kilobajt këtë datë. Kilobit për sekund. Tash kemi megabit, megabajt, dhe kilobit. Si mund të kthejmë një megabajt në sa kilobit?
Për ta bërë këtë, ne duhet ta zbresim këtë megabyte në kilobyte. Që të mund ta bëjmë kilo me kilo. Një megabyte është baraz me 1024 kilobyte. Shka do të bëjmë është 40 të shumëzojmë në këtë rast. 40 herë 1024. Për çdo megabyte, ne ja vendosim 1024 kilobyte. Dhe kemi 40.960 kilobyte. Ky për 128 kilobit. Por nuk është e tëra, sepse ende jemi në kilobyte dhe dëshirojmë të bëjmë në kilobit. Marim 40.960 kilobyte dhe shëndrojmë në kilobit. Për ta bërë këtë, sigur më herët, shumëzojmë përsëri me 8. Pse? Se për çdo 1 kilobyte, ne ja vendosim 8 kilobit. Dhe në këtë rast arrim në një shumë prej 327.680 kilobit për 128 kilobyte kilobit për sekund. Nëse këto 327.680 i pjestojmë me 128, atëherë ne arrim në 2560 sekonda. Pjestu për 60, sepse dëshirojmë këtë në minuta, arrim në 42 minuta. Për të prisur. E, nuk është shumë. Bile më shpejt se sa më herët 53 minuta. Në përgjithësi, kjo është e tëra shka duhet të bëni jo. Nëse keni një shprejci prej të internetit me giga, po themi se jemi dikun në një vend në Kinë, dhe kemi, apo në Amerikë, dhe kemi një gigabit rjet, dhe themi kemi 2 gigabit për sekund, dhe kemi për të shkarkuar 800 megabyte të dhëna. Atëherë, shka duhet të bëjmë është përsëri të themi koha, sepse dhe shkëllim të din kohën, të themi mallësia për bandwidth. 800 megabyte në 2 gigabit për sekund. Në këtë rast, një këtë megabyte, jo bit, do të shëndrojmë në 2 gigabit për sekund. Shka do të bëjmë ne është megabyte të shëndrojmë në giga. Dhe këtë bëjmë duke thënë. Duke thënë që një mega, apo një giga byte, është baraz me 1024 megabyte. Dhe në këtë rast kemi 800 megabyte, i cili do të pjestojmë tash me 1024 që të arrim në shumën që ne dëshirojmë ta bëjmë në giga. Dhe nëse pjestojmë 800 me 1024, atëherë arrim në 0.78 prafërsisht gigabyte. Dhe kemi 2 giga. Ta bëjmë kështu që mos duket si 6 giga bit për sekund, apo? Çka do të bëjmë tash është shumë thjesht të i pjestojmë këta. 0.78 pjestuar për 2 gigabit, që ne jo na vjen për 0.39 sekonda. 0.39 sekonda në minuta janë 0.006 minuta. Por në këtë rast ne nuk na interesojnë minutat, për shkak se kjo është më problematike të kuptohet se sa kjo. Për 3 sekonda, për afërsisht 4 sekonda, po na vjen të dhënat prej 800 megabajte. Edhe në këtë rast ju mund të e shikoni se sa shpejt keni rjetën e juaj. Për afërsisht në Kosovë apo edhe në Shqipëri kemi dikon megabit
për sekond arrjetin mund të jetë prej 2 megabitve deri në 20 megabit, dikun duhet të shkoj, ko ndashtë edhe më shumë, por prafërsisht 4-5 cilët mesatarja në rajonin tonë. Mbashtësisht prej shpejtësisë së juaj mund të i shfrytëzoni këtë formulë për të shikuar se sa shpejt mund të i merrni të dhëna. Normalisht bandwidth-i nuk ju vjen stabil, luan mund të jetë më pak nganjëherë, më shumë nganjëherë, por në përgjithësi me këtë mund të diktoni, mund të dini se sa e keni mesatarën e bandwidth-it juaj, mesatarën e shpejtësisë së internetit apo shkarkimit të dhënave në kompjuterin e juaj. Kjo ishte e tëra për këtë video. Nëse e mos harroni të bëni subscribe nëse dëshironi të shikoni më tej për video nga ne. Gjithashtu bëni like nëse ju ka pëlqyer video apo shtypni në butonin like. Lëni një koment nëse keni ndonjë pyetje apo nëse nuk keni kuptuar diçka gjatë këtij video. Nëse dëshironi të shikoni ndonjë prej video tjera tona, atëherë shtypni në njërin prej video të cilën po e shihni në momentalisht në ekranin e juaj. Unë jam Kushtrimi dhe ju ishit me Kik Kompjuter, deri mësime.